Do të mundohem të japë në kështu një kontekst ma të gjërë për shikusit që mund të mos i përcjelin me regull zhvillimin në Kosovë. Uh, përgjigja është kurtë është sepse ka qene pa mjaftushme. Audienca këti televizion një i përcjelë kështu që pa, pa në rakë. Po, dhëmë, po mja. për të dhenë më shumë kontekst. Uh, shkurtë thënë, marveshja Bruxelles uvër, aneksin uvër, është e pa për Kosovën. Pse edhe me pa Sepse nuk e ka adresuar objektivat, qëllimet dhe kërkesat të themelore me cilat ne si skem politike kemi gjithë një konsenzos, bile do thëja, në këto 5-6 vitet e fundit njërë të veçantë. Uh, procesi i dialogut me Skosovë dhe Sërbis, si quhet formalisht për normalizimin e raporteve, ka posu një qëllim. Arritjen e një marveshje finale gjithë përfshirëse të përqëndruar në njohje e ndërsjel me Skosovë dhe Sërbis. Dhe në këtë angazhim kemë posë më shtetje në dhe partnerve Amerikanë, Evropianë, partit politike të gjitha kemi pasur paka shumë qëndrimin e njejt, kemi pasur dalime pas taj për gjëra caktuara, për çka mërëm në fund? Në fund nësë mërëm marveshje finale, e asë gjithë përfshirëse, po marveshje për, për sëri të përkoshme dhe të pjeshme, atë që më pak të përqëndruar të një ndërsil, sepse mërëm të përqëndruar të asociacioni, apo ma mirë më thënë të një autonomi politike për komunitetin sërë. Pra ishte një totale e asaj për cilën kishim punu të gjithë ne. Tani nësi për dëkë, ka 4 vite që jemi në opozit. Uh, Albin Kurti, në mandatin e ti dytë uh, i parisht i shkurt shumë, po këj dyt i për i bën 3 vite. Të këpjesa e dialogut e balavacim me Sërbin ka pasur më shtetjen ton nga fillimi. Uh, Aq shumë sa so bile, unë jam kritikuar edhe nësi për dëkë jemi kritikuar ndo njerë që jemi të butë me të, sepse nuk e eftoja asë në debate parlamentare për ta ruajtur në një situatë me cilës ne nuk do të shkaktonim ndasi më të mëdha, po do të punonim për ta çuar drejtimin ku kemi besuar se duhet të shkojë Kosova në koordinim me partnerët amerikanë dhe evropianë për ta përmbyllur konfliktin e ngrirë me Sërbin. Fatë këtë kjo nuk ndodhi, dhe gabime dhe një pasë të kriminisit kurti, mos shfrëdzimi momentumeve tja i zakonshme që ndodhën e sidomës pasë agresionit të rusë në Ukrajin, kur kishte një apetit më të shtuar për të uh, uh, dinamizu punë dhe për të arritu një marveshje, për mos lejuar në dështa një uh, konflikt të dytë potencial, uh, këto nuk u rizuan dhe në erdhëm një një situatë ku kriz pas krize, dhe fix një vitë, para një vitë, një kemi qenë një për krizave të mdoa, me blokim të veriut e me barikadime e me de integrim total të institucionëve cilat kishë mpunuar shumë për t'i futur sërbet lokal në ato. Erdëm një një situatë ku unë e konsideroj që partnerën nërgëmtar e humbën ambicin. Dhe humbë e ambicja tek njerëzit vendi mars për të arritur marveshën finalet të përqëndruar në njojnë ndërshjet. Dhe duke këthyër në një form problemin e Kosovës me Sërbin, e sidomos do mësë veri në vendit unë, nga një qështje politike një një qështje të siguris, normalisht që kjo ambicje u ledhe apetitin figurativisht për të arritur një marveshje historike, një marveshje që i përfundon konfliktin e ngrirë. Dhe ndodhë që u morën me e mruese më të ullët të përbashkët. Këtë marveshë të të ju pristi ta rrinë në ndërmjetë Kosovës dhe bashkësisë <coughs> në Romtara, apo në Kosovës dhe Serbisë? Ju e dini që gjithë mund negociatët, e vërteta është që formalisht bëhen mes Kosovës dhe Serbisë, por puna më e madhe është negocimi bëhet me ndërkomtarë. A mund, marveshë, Ka kështur, a mund të ketë i marveshë t t finale pa dakorëcini Serbisë? Uh, Mendoj që